Shqipëria ka mundësinë e parë në histori që të bëhet pjesë në një kompeticion mjaft të rëndësishëm, si kundër është kampionati evropian i futbollit. Sfida ndaj Serbisë është esenciale për ambicet e kuqezimëve. Aktualisht kombëtarët e Biazit mbajnë vendin e tretë në grupin I me 11 pikë, një më pak se Danimarka dhe 4 më pak se kryesuesit e Portugalisë. Vendi I parë është një mision pothuajse I pamundur dhe në fakt nuk është ai synimi I shqiponjave, por pozicioni numër 2. Ai vend që do të përkthejë në arritjen më të madhe në historinë e futbollit shqiptar. Një pjesë e mirë e ëndrrës me emrin France 2016 do të kalojë nëpërmjet sfidës kundër përfaqësuesës së drejtuar nga Radovan Čučić. Nëse kombëtarët jon thyen serbët në Elbasan Arena dhe Danimarka bllokohet në Braga kundër Luzitanëve, atëherë do të prekë qielli I shtatë nga të gjitha ata në vendet e të cilëve rrjedh gjaku kuqezi. Për këtë arsye sfida e sotme nuk është mjaft e rëndësishme për faktin se kemi përballë një flamur që dëshirojmë ta mposhtim në tapetin e blerë. Por për faktin se realisht ky takim mund të na dërgojë në hijen e kullës së Eiffel. Përfaqësuesi e Serbisë vjen në vendin ton pa ngarkesën psikologjike që një objektiv mbart me vete dhe nuk ka asnjë motiv teknik, pasi matematikisht nuk mund të jetë pjesë europiane, por nuk diskutohet që dëshira e tyre për të thërmuar ëndrrën e shqiptarëve është shumë e madhe. Elementet që kanë në dispozicion Čučić janë vërtet të një cilësie të lartë. Kur flasim për futbollistë të kalibrit të Bratislav Ivanović, Nemanja Matić, Aleksandar Kolarov apo edhe sulmuesi Mitrović. Për këtë arsye nuk do të jetë as pak e lehtë për të besuarit e Debiazit. Trajneri italo-shqiptar ka konsoliduar repartin defensiv me Ajetin në vend të dëmtuarit Mavraj, një lojtar vërtet esencial për skuadrën, por për fat të keq pa mundësinë fizike për të qenë I pranishëm. Ndërsa pjesa tjetër është e plotë, Kucana dhe Kukeli nuk shfaqin më asnjë shqetësim. Atmosfera është ajo e dura, me tifozët shqiptar të gatshëm për të mbështetur kombëtarën e tyre, pa u ndikuar nga ajo që ndodhi një vit më parë në kryeqytetin e Serbisë. Pasi objektivi është aq I rëndësishëm sa nuk duhet të cënohet nga veprimet e pakontrolluara. Ajo për çfarë kjo përfaqësuese ka më shumë nevojë është impulsi që fansët kuqezi din të japin. Përjetësia është vetëm një hap larg. Ta fitojmë.